Do na mungoj njeriu që ishte përfaqësues i punëve dhe i veprave. Shitoj gjuhën popullore më ka marrë zemrën. Jam ka i thonë pe zemrës tyme. Lloçani e treva e Vokshit humbën djalin më të mirë. Kam na mungu përgjithmonë Rifat Stojkaj si profesionist në përvojë, udhëhes i përgjithshëm e njëri i afërt me qytetarët. Kam na mungu po ashtu drejtori i bujqësisë me punën dhe përkushtimin e tij. Kam na mungu përkushtimi, kujdesi atij e veçantë ndaj bujqëve dhe fermerëve, ndaj kolegëve që ka punu me ta. Ne kam na mungu edhe njeriu që ka ditë me marrë vendime drejta, që ka ditë me kriju bashkëpunëtore, bashkëpunim, që ka ditë me çu përpara zhvillimin e këtij shteti. Të gjithë neve, për te i pozicionit e për te i pozitës udhëheqëse, kam na mungu Rifati si një qytetar i përkushtuar edhe për familjen, edhe për shoqërinë, edhe për prind, edhe për motrat, edhe për bashkëshortën, edhe për djalin e vogël. Do na mungoj njeriu që ishte përfaqësues i punëve dhe i veprave, e jo njeriu i premtimeve boshe. Jam 15 vjet që e kom njoft dhe qysh në ditë të para shitoj gjuhën popullore më ka marrë zemrën. Qysh me angazhimin e tij, aktivitetin e tij, morë zemrën çdo herë që garante e dyfishonte besimin qytetar. Kjo i vjen që kishte vlera pa krahasueshme njerëzore. Jo vetëm me përgjegjësinë që e ka marrë si drejtor, po si njeri, domethënë energjia e tij u kon shërbim të secilës në rajonin tonë. I përjetshëm qoftë kujtimi për to, ju si familje, lumtjo për atë djalë që e keni rrit dhe e keni zhvilluar, e shpresoj që edhe ky brez që e kemi mbrapa, edhe brezi i ri në ardhe, kam në ndjekë rrugën e tij, shembullin e tij për kushtimin ndaj zhvillimit Republikës Kosovës. Tonë e dini se në për çdo takim me mbledhje e tubime që kem pas, sa herë kum fol për Rifatin, ato fjalime janë kon fjalimet më të mira të mia, se kur kum fol për to, tana herët kum fol pe zemrës. Sot e di se ka me kon fjalimi më i keqi e më i dhimbshmi i jetës teme, se krejt këto fjalë që jam ka i thonë me kom i thonë, jam ka i thonë pe zemrës tyme. Njerëz tana herët, masi dek dikush e kuptojnë rëndësinë, shumicën e rasteve kuptojnë rëndësinë e tij, çfarë okun në ala keq. Une, për që të punë, një nga krenar me veten, se ja kun ditë vlerën, sa kun në gjallë, kur një temë se kun prish. Edhe jam krenar, se ja kun ditë vlerën e rëndësinë e krejt çfarë njëri okun. A i donte dhe i ofronte të tjerët, çmonte, vlerësonte, respektonte të gjithë ata që e rrethonin. I ri, por me shpirt advetari, ndërante dhe çmonte historinë dhe vlerat kombëtare, luftën e lavdishme dhe dëshmorë të UÇK-s. E deshi zhvillimin e vendit me shumë se sa vetën. Iku shumë herët nga kjo botë, një djalë i ri, me plot ëndra, plane dhe energji për të ardhmen. Familja humbi shtyllën dhe të britën e shtëpisë. Lloçani e treva e Vokshit humbën djalin më të mirë. Shok të jetës, të virisë, shkollës dhe të studimeve humbën një shok pazavencueshëm. E kolegët e punës humbën një bashkëpunëtor të çmuar.